Mua mamaja më iku nga kjo jetë e reskapitur por edhe e goditur nga nusja djalit. Jam rritur në një familje të madhe, vlezër e motra plot. Kisha martuar dy motra dhe dy vlezër. Vëllai i dytë rrinte në një dhomë tek ne, por ishte ndarë nga ne. Ne kishim një lopë dhe vëllai kishte dy fëmijë të vegjël. Në atë kohë vëllai bën dokumenta dhe iku në Itali. Kur u nisi tha mamës, shikoj pak dhe këta fëmijët e mi. Jepu pak qumsht, mirë tha mamit, dhe kështu vëllai ikën në Itali. Nusja kish marë motër e saj që i bante fëmijët e motërës e saj. Një ditë nusja ikën në punë. Mami im po lynë të dhomën me mua. Malin lopën i dha motërës nusës një kile gjysë më qumsht. E mori e motra e nusës e vloj u dha fëmijëve. Hëngri dhe për vete, dhe tjetra që mbeti e la në tenxhere. Në drek vjen nusja e vllajt nga puna. I thot motrës, mora qumshtin. Mora i tha e motra. Ku e ke i tha? U dhash fëmijëve tha. Hëngra dhe un i tha dhe kaq ngeli. Në atë moment nusja kapi maman time prej bluze me të dyja duar dhe filloj që thoshte mamas time. Ti moj të hash qumshtin e fëmijëve të mi. Në atë moment mamaja i thot lëshëm se më mbyte. Pasi lëshon nga bluzja, nusja merr këpucën e babait dhe i bie mamit tim në kraror me sa fuqi që kishte. Mas dy ditësh, mamit filloi t'i mblidhte plaga. Doktorët e nisën në Tiranë e quan mamin në Tiranë dhe doktorët filluan t'ja pastronin plagën. I fute fitilat dhe ja mjekuan plagën dhe ja fashuan. E morën mamin në shtëpi dhe pas disa ditësh plaga ju përtha, dhe më thënë ju mbyll. Më pas vjen vëllau, ç'të bënte vëllau, ta linte kur kishte dy fëmijë me të. Po, mamaja ime ku nuk të regoj të vërtetën, ja të regoj motra e nusës. Vëllai i foli nusës, e maltretoi dhe më pas iku dhe nusja në Itali. Nusja tash ka martuar çupën e djalin. Mua mamaja më iku nga kjo jetë e reskapitur por edhe e goditur nga nusja djalit. Me lotë në sy i shkryta këto reshta. Faleminderit që lexoni këtë histori. Është një histori vërtet respekte.